Sponsor general i emisionit Ich bin Albana është kompania Hasrulli GmbH. Përshëndetje të dashur shikues të emisionit Ich bin Albana. Mirë se erdhët dhe mirë se ju gjeta dhe këtë sezon të re të këtyre emisioneve këtu në televizionin të shtatë. Duke falendëruar televizionin të shtatë, këtë media të madhe që na ka dhënë këtë mundësi që të sjellim këtë emision për para jush, kudo që ka shqiptar në përvalet e televizionit të shtatë. Do dua ta falenderoj për zemërsisht stafin e këtij televizioni që kujdesen për mbarvajtjen e këtij emisionit çdo javë që të vi tek ju dhe tek familjet e juja. Ky emision që i dedikohet pikrisht vlerave shqiptare në diasporë dhe gjithçka që quhet shqiptare në diasporë. Dua t'ju përshëndes të dashurit e mi shikues kudo që na shikoni, kudo që na ndjekni. Ky vit për diasporën dhe për shqiptarët ka qenë më i vështirë, mund të them, sepse këtë vit si asnjëherë më parë në jetën tonë na është kufizuar mundësia e lëvizjes dhe mundësia që të vizitojmë familjet dhe më të dashurit që i kemi në Kosovë. Të dashur miq, pa dashur që ta zgjas, dua të falenderoj edhe ata që na mbështesin, që janë sponsorat e këtij emisioni, ata që na mbështesin çdo javë, ata që janë fuqia dhe motori i këtij emisioni që unë me stafin tim të udhëtoj anën banë Evropës dhe anën banë kudo që ka shqiptar që cilë për para jush vlera të mirëfilta, sepse ky emision ju dedikohet pikrish këtyre njerëzve dhe jo më ka të kam tituluar, unë jam shqiptar. Dua të falenderoj sponsorët e këtij emisioni, fillimisht Hasrullin Unternehmens Group, kompaninë Hasrulli në München, që është kompania më madhe në Bayern që bën ndërtimin e shtëpive, të banesave, të objekteve ku mund t'i gjeni dhe të gjitha materialet punuese të ndërtimit. Hasrulli Unternehmens Group, gjithë ju që kërkoni punë, mjafton të klikoni www.hasrulli.de. Gjithashtu falinderit shkon edhe për Sinanin GmbH Strassenbau në Bayern që bën shtrimin e asfaltit dhe të rrugëve të autobanëve në Gjermani. Gjithashtu falinderit shkon edhe për autoshkollën Gjevat Qerimaj në Stuttgart, e vetmi autoshkollë e licencuar në Gjermani që ju mundson që të mësoni patent shoferin në gjuhën shqipe. Gjithashtu falinderit shkon edhe për Fana GBR, të gjithë ju që doni të hapin një firmë Buchhaltung apo shtoja e klenum, mjafton të klikoni Fana GBR në München. Gjithashtu një falinderim shumë i madh shkon edhe për sponsorin ton nga Stuttgarti, megjithsisht nga Ludwigsburg, bëhet fjalë për kompaninë e madhe Potera, Heizung Technik, Sanitar Technik. Të gjithë ju që keni nevojë për këto gjëra, mjafton të klikoni www.potera.de dhe do t'i gjeni këto shërbime. Një firmë jashtëzakonshme me produkte të jashtëzakonshme. Gjithashtu faleminderit shkon edhe për sponsorin e orave Kanuni. Kjo është marka shqiptare e vetme e prodhuar. Mjafton të klikoni në internet www.kanuniwatchet.com dhe ju mund të porositni orën me stemën shqiptare dhe t'ju vi kudo që jetoni në përbot. Gjithashtu të dashur miq, ju uroj mirë se ardhni një sponsor i të ri nga Lucerni, bëhet fjalë për Sana Protect. Ky sponsor është Krank Versicherung, është Lebes Versicherung. Ju mund t'i siguroni të gjithë shka shka keni nevoj. Bëhet fjalë për Jetmir Mehmetin, 2 vite numri parë në Zvicër. Faleminderit Sana Protect që je këtë sezon me neve, faleminderit për mbështetjen e juaj. Të dashur miq, pa dashur të humbur kohë, si që shihni mrapa me, po zhvillohet një aktivitet shumë i madh. Dhe unë këtë sezon e kam nisur nga Zyriu, megjithsisht nga rrethina e Zyriut. Këtë javë kam ardhur që të vizitoj një aktivitet shqiptar dhe të shohim hapjen e një akademie futbolli me udhëheqësa shqiptar. E këtë javë un kam ardhur që ta hapi këtë emision dhe këtë sezon nga Zyriu. Këtë aktivitet që shihni mrapa meje është një akademi e futbollit shqiptare. E këtë akademi e ka hapur një emër i madh i futbollit shqiptar, lojtari i parë shqiptar që ka luajtur në kombëtaren e Zvicrës, lojtari i parë shqiptar që ka luajtur në një kampionat evropian, bëhet fjalë për Milaim Ramën. Ky legjend i futbollit ka hapur akademinë që e ka titulluar BB Akademi këtu në rrethin të Zyriut. Ky emër i madh, ky legjend i madhe e futbollit shqiptar, tashmë i ka mundësuar të gjithë talentave shqiptar që të kenë një adresë ku të vinë dhe të adresohen, që të vazhdojnë me tutje me karrierën e tyre futbolistike.
Ne do jemi me të dhe do shohim këta aktivitet të madh shqiptar. Mos u largoni. Ik bin Albana. Të dashur miq të emisionit Ik bin Albana, siç e pot edhe në hopje edhe në intro të emisionit, unë kom derin dhe knasin që të kem një legend të futbolit shqiptar, mund të them, një djalosh që ka qeni pari që ka thyrë një tabu shumë të madhe për ne shqiptarët, ka qeni pari që ka prezentuar një shtet të huaj, ka qeni lojtari i parë që ka marrë pjesë në një evropian futboli, një djalosh nga Kosova, generatat e vjetra e njurin më shumë se sa këto të rejat, kam knasin dhe ndirin që të kem këtu në televizionin të shtatë, në këtë emision, sigurisht e i dedikohet vlerave shqiptare në Evropë, kam knasin Milaim Rama. Knasia është edhe ime, Kreshnek, faleminderit shumë për kohën dhe si keni marrë që t'jem sot unë mësafiri juaj në këtë emision në juaj i Vinë Albana. Milaim, shumë vitet, karrierë, shumë mund i derdhë në fush, shumë gollat shenum për edhe për kombëtaren e Zvicrës. Na thuj pak Milaim si ka qenë kjo ndjenjë, një djalë nga Kosova, i emigruar këtu, i ardhur në gërbet dhe gjithashtu të prezantosh kombëtaren e Zvicrës. Si ka qenë ndjenja për ty? Kreshniku më përfilloj se si ka qenë ndjenja dhe si kam marrë deri këtu. Kanë qenë vitet e 93-ta që kam ardhur në Zvicër, prindi ka qenë prej viteve 79, qofse zgaboj 78-79, edhe një herit pas gjithat e asaj gjendje tonë gjatë zakonshme që ishke në Kosovë, më në fund edhe prindi e morë vendimin që ne të migrojnë me gjithë familjen të vinë në Zvicër, na u dha mundësia me vendimin që Zvica do të me leje qëndrimi që nga ulan atë kohë viza B. Unë e erdha në Zvicër prej një fshati, prej një komunet vogël, Vitinja si është, dhe kur erdha këtu, kur e pash vetën se ku ka mardhur, kur i pash ato terene aqë të mira, aqë të mrekullueshme, do të të më dha një farë mdjenje, një farë knatësie që të filloj përsëri futbolit, edhe kështu vendosa që të aktivizohem në klub. Pas gjitha saj kohë që unë isha aktiv në Kosovë, në Vitinjë, ishme në fshatë shumë aktiv, do nëtë futbolë jo në i vogën nga kanë djekë gjitha ndekë. Ka qenë shumë modest. Edhe këtu, kur erdha në Zvicër, me 18 vite të aktivizohen se pari me klubin FC Interlaken, që garoj këtë dikun ligën e 5. Është një ligë ma e ulta që egziston në Zvicër. Po mbas gjitha saj vullneti timin, sakrificën që kam bo. Une mbrana 3 viteve do tëtë kalova në ligën e 2 zviskale. Në më thonë një ardhën prej Kosovës, prej Vitis, prej Katunit në ligën e 5, pa lujt asë njëherë futbol të madhë? Asë njëherë pa e prejkë në Kosovë futbolin e madhë do tëtë... Për posa të në fushave që lujshim Katun me këto stativat që i kena posë drunit. Me gjitha, ne kemi lujt atje në fshatë aty ku kemi posë vende. Kemi lujt, shamon mund të kaloj edhe diçka që mua mjep edhe ajo knatësi, do të gjatë gjithë aty në viteve, në oborrin tonë shamon ka pasë ku tomata është bo e... Speca është bo... Kalamoqi, kretë. Edhe ma në fund, kërë në kryu ato, ne i kemi nxerë të gjitha ato dhe kemi vendue do shtaga dhe kemi lujt në oborrë me kushërit që kemi pasë. Edhe kështu, bas gjitha saj që une... Bëra në Kosovë, do të tëtë me futbol të vogël, kishmi edhe Mostarroj, kishmi edhe ekipin tonë Beslidja, që figuroj kënë ligat komunale të fshatit. Do të tëtë mbaj kënë i ligë komunale të gjitha fshatat, kishin të drejtë që t'lunë në atë ligë, që ajo besojnë që ka gjithë në gjithë Kosovën. Edhe fshatë jonë do të tëtë është organizu dhe ne patëm mundësien që të lajmëromi me ekipin Beslidja. Edhe aty, unë isha në moshën shumë të re, po
profesor Enver Halili, profesor i Bush Becili që ishin aty. Akoma nuk i pas ke harru këta emra. Absolutisht, po duhet i përmend një kreshnik se ata ndoshta kanë qenë ato... Sigurisht, filezat e para. Filezat që mua më kanë dhonë krenari se pa mbështetjen edhe tyneve në atë kohë që në moshën shumë të rejtë afroqin afur vete. Do të thotë, ndoshta edhe ata e kanë pa që të onë në ka diqka. Besoj që... Edhe për atë arsye më kujtohet edhe sa më kur u largova në prej Kosova dhe mora rrugtimin, do thotë, të dy profesorat shembull në rrugën më të mirën të mundshme. Edhe nuk i harroj fjalët që unë kam mundësi që të bëhem një lojtar i madh. Edhe kështu shembull. A kanë qenë profesorat të fizikulturës, a kanë qenë nëntë të tjerë? Jo, kanë qenë të dy profesorat dhe sot e kësaj dite janë ende profesora në shkollën e mesme në Viti. Gjimnazë edhe në atë kohë kanë qenë, do të thotë. Jan akoma sot. Akoma janë. I përshëndesim të dy profesorat. Keni bë mirë që keni thonë çato fjalë Milajimi. Edhe si them, erdha në Zvicër, fillova në atë ligën e 5 ku tash, po mbrenda viteve shumë të shkurta unë arrita, do të thotë që të bëhem një lojtar i ligës 2 zvicrane. Ajo ishte viti 97, atë ka qenë klubi FC Tuni. Do të thotë edhe unë ngritën prej ligës të parë në ligën e 2 zvicrane, në atë kohë është quajt Liga Nacional B. Edhe do të thotë dëshira e një treneri që ai ende është edhe sot si analist i sportit në televizionet zvicrane Ande Egli, edhe ato duhet ta falenderoj se ai ka pa diçka të on. Edhe u angazhoi në klubin FC Tuni. E kështu e gjithë ka shkuaja histori, deri sa dhonë u bona njëni prej repsatuzve të farë shqiptar në repsacionin e Zvicrës. Këtu po du me të nalë, Milajim, si ndodhe që nga klubi të unë, dhe më thonë, të marrësh ftesën për kombëtarin e Zvicrës? Si e ke prit ti, faktikisht? Ndëgjo, mund të regoj edhe një pjesë tjetër të historijës ti, me shambull, kom një intervjis kune e ruj me malë, shemull edhe është e vendune në muret e kubanoj, kubanes, dhe të ka qenë, ëndra ime është edhe Fanela Kuqezi, synimi i repsacionit i Zvicrës, dhe të i lidha të dyat, unë e di si qdo futbolist shqiptare ka ndruhe në atë kohë që ta vesh Fanelën e kombëtarës shqiptare. Ashtu e kemi në shpirt, e kemi në zemër, si ky gjak është i kuq, edhe për të tjerët, po për neve diçka e veçantë. Po, si do që tjetë, unë fillova me Tunin në bas 27 vite, Tuni është në gjitë, edhe një rangë më lartë, do të thotë, ka qenë kontributi jem, jasë zakonisht i madhe, jasë ai vite 2001-2002. Do të thotë unë shënova 25 gola gjatë sezonës. Po, edhe Tuni mbas 27 vite është ngrit në elitën futbolistike zvicrane. E gjithë një histori e Tuni do të thotë edhe me emrin e Milajim Ramës e lidhur. Edhe ashtu që unë isha aq i suksesshëm, isha një golshënues tipik i mirë, që si thojmë në atë kohë, ndoshta me metra kam shënue, edhe kështu erdha dhe ftesa e repsacionit Zvicrës. Që shka qenë ndjesia për ty, Milajim? Dëgjo... Sepse Milajim Rama është lojtari i parë në histori të shqiptarve që ka luajt për një kombëtare të huaj, dhe gjithashtu është lojtari i parë në histori shqiptarve që ka marrë pjesë në një evropian, madje ku ke luajtur edhe për krah legjenda më të madhe të futbollit si Thierry Henry, për shembull Zinedine Zidane në atë lojë në famshme kundër Francës. Kryshnik, them ftesa e parë kur unë do të thotë se kisha para se ftesave kishmi edhe do të thotë bisedat me ish të ndjerin, do të thotë i ndjeri treneri Kubikun, jemi takue edhe kemi biseduar se si mund të rrjedhojnë gjonat pas atij suksesi tim që unë kisha, se Zvica nuk ishte sulmues në atë kohë që shënojshin, sidomos këtu në Zvicër nuk kam pas, po edhe jashtë që ishin si Stefan Shapoiza, Alex Frej, e të tjerët, edhe ata nuk ishin atë formën e duhur. A kimona e në eftes nga kombëtarja shqiptare? Ndëgjo, eftes, shka do të të fes, një kontakt ka qenë, pa i kontakti ka qenë shumë i vonuar, kur unë vetëm kam pas marrë vendim, do të të që t'jem lojtari repsacionit Zvicrës. Ajo ka qenë. Se tjetër nuk ka pas gjatë qeta atyreve 2001, 2001, 2002, do të 2003 nuk ka pas kontakte kështu që
që kanë mujtë me ndryshu, që me dhu me ndryshu rrugtimin tim. Unë tash kam ndryshu, po si dhe që tjetë jom krenon me atë që kam, me atë hap që kam marë, se kam bo në atë kohën time, në ato vitet, kur unë kam qenë antari Repsacionës Helvetike, dhe tëtë i kam bo krenor, thëmë gjithë kombi. Edhe vetë jam i lumtur, kam bërë krenar të parën edhe familjen time. Sigurisht. Të afërt e mi, miq, të shok, të gjithë. Po, e ndi një knaci që me të vërtet nuk ka pas ndoshta shqiptarë në treva tona shqiptare ku jetojnë, që nuk e kanë pas një mbështetje ndaj Repsacionit Helvetik. Shkaku ka qenë edhe emni im, Mila Imrama, shqiptarë nga Kosova, prej një rrethi vitijes, fshatit gjithi që duhet ta përmeni se është një meni që mushë. Nga ty ke ardhë. Ti ke qenë sulmues i Zvicrës. Sigur do t'ishte ti në, do t'qilloje në lojen që djelmoshat ton patën fatin me qelu në një Evropian, në një loj kunder Serbisë si që qelloj Gjaka edhe Shakqiri. Në qëfë se të shënoje gol, atër kështë bot njëtin veprim si që bon ata simbolin ton shqiptarë. Sigurisht nuk tashti vetëm të mendohet, është diçka që them, po në fund kam thonë ato janë emocione. Edhe nuk të thuash pregatitësh, tashti të pregatitësh ose para lojës të mendohet një gjest, nuk e dije, po sigurisht që në ato momente ndoshta prej gjithë asaj emocioni ose aty në emocioneve, po asaj pjese dhimbshme do të thotë të historisë kombit. Historisë ton kombit ton që kemi vujt, sigurisht që ndoshta kish ardhere aty që e dhonë me atë gestin në atë arenën e dhonë të qes. Ka qenë një gest që e kanë prit të gjithë mirë. Mbasani ndryshun kajet, ndryshun e gjitha, po edhe ajo kalon historinë vete. Sigurisht. Jem krenar edhe për atë gest që ka ndodhur. Sigurisht, edhe unë e ti po ja bojmë krejt publikut kudo që janë, edhe na i përshëndesim, edhe me paqen Milaimi, edhe Milaimi e kishë bojmë. Unë tash ti them po, edhe e kisha bo, po kanë gjënë momente do të të emocionohë që ku dhe në qëfarë situatë gjindesh. Edhe ata shamollesh e kanë bëjë veprimin e duhur. Absolutisht. Milaim, na do shkojmë një pjesë shkurtër publiciteti, edhe me pak humor, edhe do rikthehemi sepse kemi me fol edhe për arsyen më të madhe që sot kena pas edhe publiku e ka pa këtu se çka ka ndodhur edhe të gjithë komuniteti shqiptar, domethënë që bëhet fjalë për hapjen e një akademie të futbollit pikrisht nga ti dhe bashkëpunëtorët e tu këtu në Zyri dhe në krajt e Zyriu. Dashurit e mi shikues, do shkojmë vetëm me një pjesë shkurtër marketing, është shumë shkurtër edhe me pak humor, edhe do rikthehemi me fol prap me legjendën shqiptare të futbollit, kusht tjetër pas Milaim Ramës. Shihemi pas pak. Besën ta kom dhane, besa bes, besën ta kom dhane, për ba u shtel, jetën kom e dhane, për ba u shtel, trupin kom e dhane, kum jeni smër, djali Kosovës, në diaspor, dinimojm Kosovës, kum jeni smër, djali Kosovës, në diaspor, dinimojmë Kosovës. Besa bes, besën ta kom dhane, besa bes, besën ta kom dhane, për ba u shtel, trupin kam me dhane, për ba u shtel, shpinën ka me dhane. Gati, tu! Ullu! Willkommen in diese Land!
Willkommen in die beste Land für jede Albaner. Das ist Paradies. Deutschland ist beste Land. Deutschland liebt die Albaner. Unsere Mutter Merkel liebt unsere Albaner. Weißt du warum? Weil wir sind überall, wo ganz nichts die Bohrmaschine geht, geht ein Albaner immer rein. Willkommen, Slowen. Willkommen. Muss du tun. Se unë jëmë vinë shqishtu, vesh me t'kalzu dojë si në Gjermani. Unë jëmë generali bashtelës, tigre dëshanit në gjithë bashtelë, është simboli bashtelës, tigre dëshanit sa ka pas teshat firma o të veshne, dikush nuk ka flokë në kry, për që ta jëmë tigre. Shushe mirë se erdhe Sloven në Gjermani, prej sodit. Regulat jenë këto. Numër një, emnin të në t'iski nevoj mo me përmenë se kush je. Ti e ki emnin Sloven. Numër dy, kur të vjesi një ka e dje, ti dush me thonë Sloven. Numër tre, ti aroni em rogën e mërë në Sloveni, se një ardhë në Gjermani me vizë Slovenis. Për shëta, së ti e en Skloveno. Ti së një Skloveni. Për shëta, po përra se me të spjegu sistemin e Gjermanis, sistemin e bashtelës, a ka mundësi me më kalzu në Skloven? Pse dole në Gjermani? Se krejt po shuditen pse po dalin në Rinia, pse po elshojnë vendin prej Kosovës, pse po dalin me vizat punës, kalzën edhe ti, pse erdhe në Gjermani, Sloven, sepse dua ta dëgjoj mendimin tënd intelektual. Haji Tigar, kështë, one këm pas një jetë shumë të mirë në Kosovë. Para luftës një 10 vjetë që ashtu, o e këna pas një motën. Në Gjermonia, kofi me Zvitrën që ati dikon, ose u bëjti i pare. Ajo që pare, unë shko mërë në Raiffeisen. Ajo që pare, unë shko mërë në Raiffeisen. O, një muj dit, krejt pare, besëm kitë, asë një cenë që deshe, krejt e argjëtë. Ja, bre, ju që e ke mutra pare prej Zvitrës, ha? O, 10 vjetë, në ka knoq. E, atë është ka u bo me motrë? O, hangar dreqë, jo motra. Po, dhondri hangar dreqë, u këthil, mas luftës, ha, asë në cërë, pasë të qërë. Jo, bre, e atë është ka bonit, i Sloven, mas luftës, këto vinte tira, kalzani. Ta një pejzore që e patë në familje, e tu që u blohë, pa, mas luftës, edhe aj në Gjermani. Ja, bre, a e ki vanë në Gjermani ku është? Po, në Gjermani është. Në Gjermani është ajfar drejt që ka biblingeni që ato në rrëthin të minheni ta, zdi ku i bjerë. I ka shtot gardi janë këto biblingeni, di shka që bërë. Nuk e di, dhe qka... Po, hajt, kalza. Që ashtu soj po ta plejt gjallë? Plejt, ha? Pse ati rrishe me plejt në Kosovë? Po, o i këshur shumë në familjen atje ku në këshurve që atë bobe, no? Këna që në me mua. E atër që e ke vali parë, ha? Po edhe vlo, me të parë në Raiffeisen, hej, para me ndot, ti ka 15 minuta 16, më dofë ke rrenë me pritë se qështu kalablak para Raiffeisen. Ti tu i prej parët, vlo? Meri parët, shko me autobus, meri parët, këtheu me taksi shpi, e hargjit, u këpëtësha, tu hargjit pare, e dhe ma para 10 vjetit e hangar dreqë, edhe ato mushi me, ja, bre. Paret besat fundit që i kom marrë në qatë Raiffeisen, që i moj me bobi, jënë kohën kërja kom drejtë gjëborën bobës edhe nëmës. Pse a dishen pleçt, a? A, dishen pleçt, dishen ja, paret. E penzionin ajo mërë që pleçtve? Po, dhe penzionin, pa të i këna pasë për qështu, kër dish, a di për nëjë kopën, e sen? Ja, bre. Paret e më dhe oja vlohë, kërë që ka. Vështë klak. E ti në Gjermaj, ati në Kosovë me plesh, kishe përruj plesh të merja parët. O që, unë të shkëm jam blek kejtë serët, një ka një. Ja, bre. Qka kishe nevojnë ato, o pata lëdhë e pata këput. Ja, po ta besoj. E atëherë pëse venduse me dalë jashtë? Shkova herërën e fundit, para se të qasajtë para fundit, shkova Raiffeisen. Ta në Moskva. Së qaj parë, vlo? Vesë për kishë pasu në dhe të erë, klak! Zë bëjti ma, prr,
çato dhe të martë. Jo, marka, euro, ty, je morka, morka. Ko? Jo, mërë euro. Euro, euro, euro. Euro, euro, euro. Edhe me qato, për aftë posi ku posë më këthy, edhe më tangarë. Qaj posa dhe sene të shpija, se të traktore, dhe sene që nga pa që vloge, që s'dy për kërë shpënaj ke me të veç, rafshtë të ja pa, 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 qa, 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 qa. Qato në pështun, të ti hargjita kajtë porët. Rap, porët e fundit, drejtë në Slovenita, kur qkesh atje, edhe tani ta mirë gjinja me ty. Porët e fundit, këtë rap, pe Slovenis, qëtë. Tash, qka pëtu ishte? Ta posha, horin, i Maroki, jam kurzoj se si bukleona, shështu. Ti me thonë drejtën Sloven paske pa vujt në Kosovë, shpirtin po ma kut. Qka është e bukleon? Bukleon na i thojna natë dëshanit, i thojna bukleon kur je djali mirë, kur je pika djali, qështu si ti, si e paske pa kulot. Ma mirë si ka kanë kënë pa desh plesh se ti pa edhe 50 vjetë mi kullot vlaznit ty ja u morë paret. Ja, shë që që desenë në pota menej me të Kosovë krejt. Ja, pa, pa, ty të pas kanë shtu, shë shërë si ka kanë ti kata e i dollë ti për jashta. Ata posha, shërë e pra Sloven, vazhdojmë me temen. Prej sotit, ti erdhe në Gjermani edhe prej sotit, du best majnë mi të arbajta. Se? Ti prej sotit jeta jote ka me konë. Bau shtel, shtel, ki mu shunë saba, ki mu nëllë në tang shtel, në tang shtel, e merë një kafe në tang shtel, edhe shkojnë apet prej bau shtelës në tang shtel, shkojnë edhe flenqëm një ora 7-8 mas dite, edhe masalena apet shuhësh në sabah bau shtel. Kështu që prej sotit, di jaroni jam, mo nuk ka me pos, shko miri paret e klak, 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 klak. Ta shki me konti për gjithë dit në bau shtel, rak, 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 rak. Kështu që Sloven, ti prej sotit një punëtori jemi, edhe ku të shëjune në për firma, unë i marë paret, ty të paguj pak, edhe që shtu kena me punu. Bato t'iger, kur me hangër bëk? Kur me hangër bëk, ti e merë buken në këtë lic, e shtu një në fërë, ti mësoj unë e qkoj ato tabli, jënë ato paketat që shtu, jënë ato të plastikës, e shtu një salam që aty, e shtu një kastravec, një spes djekst, e shtu edhe një kaprizone, edhe ti hanë buken në bau shtel. Po nën bau shtel, hanë bau shtel, nevojat fiziologike shka ki i bënë bau shtel, kthesh me flejt në gjumë edhe të njësri ta petë në bau shtel. Edhe ti Sloven, po ta se masi ta kombon vizën ta shune me arti prej Slovenis në Gjermani, ti aroni jam nuk duhet me t'interesu një mënyrë karakteristike as kategorike, nuk duhet me t'interesu ty se qysh paguhesh ti, unë e i marë paret edhe ty të paguj, por në. E paret, kur me apën e rogën? Unë e rogën ty, vinë paret e unë e si i marë në bau shtelë në firma si shkoj me ponu, unë e i shqes paret në kontët Slovenis, edhe ty prej Slovenis të vinë këto. E që shpaguna unë e me paret? Me rogë Slovenis atë Gjermanista? Ja, që po ta shpjegoj, ti ponën në Gjermani, ti kime majtë në Gjermani, po ti paguës në Sloveni. A e mure vesh që to, unë e do me thonë, vinë paret në bau shtelë, me japin mu në bau shtelë, rakë paret ishti në gjepë, i shesë unë në kontë Slovenis, se ki mu pagu me orë Slovenis, jo me Gjermanis, jaroni ja. Unë e kom orën 5 metero për shtunde, do me thonë një orë, a ti i fiton 5 euro në orë, do me thonë, je me orën e Slovenis. Jo, jo, shpënoj për 5 euro, ku ke po ti 5 euro, po një... ti 15, unë e 5. Po ti je me rrugë Slovenis, hoj Aronia! Ti je me rrugë Slovenis, je me vizë Slovenis, në që se sta mërmenja, që hajde mërshitamo shko apet ti në Sloveni. A të me shku ashtu? Jo, mo, s'tu me shku në Sloveni. Pse? Du me nejtë në Gjermani me bo pare. E, në që se do me nejtë ti në Gjermani me bo pare, kur ta një gojsh ti fjallin, Austin! A di shka dhe me thonë? Qa dhe me thonë? Shu jepi kësojna për mëro pa gazë. Kur ta një gojsh, fjolin vajta, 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 vajta! A di shka dhe me thonë?
grahi jepi gaz. Kur ta një gosh, arbajt, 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 arbajt. A di shka dhe me thonë? Po një, po një, pun, pun, një të dit, që mos shuaj mas i grim drit, pa u shtil, pa u shtil. Në zdi që shështë ajo vjesha, nuk e di se moj me. Shte që Sloven, vonjo gati, willkommen in Deutschland, das ist deine liebli objekt. Që kjo është Mishalic, shu Sloven edhe mirë, se erdhen Sloveni, në Gjermani prej Slovenis, zonin mos me ta në i kërkush, edhe migro punës, mba u shtil, mba u shtil. A u shtin? A u shtin? Quma jem ka tam! Quma! Kape Mishalicen, mos e lëshë që t'kacin prej dure, mos e lëshë. Edhe kape Mishalicen, edhe vajta mba u shtil, se s'kina va. Hec! Vajta! Në kom pyrë! Ajo është problem i yti, jo i imi. Shtu që kape shtin e kacin që t'o, se ka me t'u dasht, mi ashtin, kapes, zoll edhe ashtin. Ja. Ka peqoj e kështu, rratë për mrapën, edhe njësë të qanajna kina me shku mba u shtjevë. Hecë, ja, këtheo qanajna, vajta, qashtu, javon, vajta! Arbajten, albajten, arbajten, vajta! Dashur shikues, jam këtu me Besim Ramadonin, që është edhe kryetari i akademisë, do me thonë edhe njëkohësisht kryetari i menajmentit, PB Management, që keni edhe me Ridvan Bilalin, që është trajner edhe mësus këtu tek akademia. Besim, na thuj pak, ju jeni, keni një menajment të madhë, si thush BB Management Academy, dhe tash keni hop edhe Akademin e futbolit që ti menaxhoni për kështa. Na thuj, nga ju erdhi ideja që të krijoni një diçka të tillë? Ideja e parë është njëherë pasioni nga futbolli, se vetë kena lujtë edhe... Dhe me thonë është diçka që është mrena vena, është mrena... Ashtu. Tane, sidomos, shumë shqiptari ka pas suksese, ka fillu shembull për me Milaim Ramën në Zvicër. Që është i pari, si thush. Ashtu, u kon i pari edhe kena shoqni, edhe qështu ka fillu kjo me kriju këtë farë ideje, s'pari njerë menedzhmentin, e tane ka rjedh kjo farë akademi. Ka ardhë automatikisht, besoj ose spontanisht ka dalë më tepër. Jo, edhe spontano kone, ama kjo rrugë qështu shkon, herdo kur do dush mu zhvillu, dush mu përmesu edhe ka ardhë kjo akademi. Ama se pari kone menedzhmenti, se ka shumë talenta shqiptare. Ma, për në Kosovë, mos t'folmi, për gjdo troja qiptarve, edhe sidomos në Zvicër, në kone fundet shumë. Ridvan, ti edhe trajner të kë akademia. Na thuj pak, se dëgjume edhe kryetarin, na thuj pak, a kena talenta shqiptarë që na premtojnë që do i shohim yje në futbol zviceran? Në rratë parë ju përshëndes edhe juve që keni marrë rrugën e gjatë për në vizitu edhe për të mbështetë këtë projekt. Pastaj falënderimi veçantë shkon për gjithë dashamirët dhe sigurisht edhe për Besim Ramadanin që ka marrë iniciativën për me hapë këtë kompani në... Edhe mi bashku, mi mbledhë shqiptarë në një vend. Po, njëkosisht që shtadhe natyrshëm mbledhë dhe nevoja për ta bërë dhe akademinë. Besim, e përmene pak që kena shumë talenta në Kosovë dhe kena talenta sidomos edhe në Gjermani edhe në pëthuise në gjithë Evropën. Nëse sigurisht emisioni jonë është në shumë familje shqiptare, nëse sot janë duke shiku një talent ose dy talenta shqiptar, a duhet ju drejtohen ata juve? Apo a duhet vinë tjenë pjesë akademisë tuaj ose e menaxhmentit tuaj? Sigurisht, pa tjetër duhet të jenë të na, se ma marrë mendo që shumë të mujnë me kry punë dhe për talentet, sidomos gjatë karierës, se kjo karriera një futbolerët janë ishë shumë herët, janë ishë 15 vite, ku sigurisht nuk është aloj pjekt si të shkoje karriera të na, të të ndimojmë, të përcjelim, të të bojmë shumë dhe jemi nga ona atina, po sigurisht dhe t'ja bojmë edhe një plan, shatë të ndodhe mas karierës, me ndonë se kjo karriera futboli 33-34 fundon, shatë të bojmë atere, pra e përcjelmi
sidomos edhe me këshirë edhe shkollimin, mos ta luaj edhe shkollimin, se futbolli është njëonja edhe shkollimi është e dyta. Për ato, shumë futbolleri drejtohet me njëonë, e na këshirë me fëmijët një apo të dyjët. Që edhe të vjen këtu, domethënë edhe t'ja bojmë karrierën, po edhe me menu mas karrierës. Sigurisht. Pra do shujtemi shikues edhe ju shqiptar kudo që na ndjeqet, e pata këtu Besim Ramadanin edhe Ridvanin, pjesë e akademisë, domethënë që kanë krijuar këtë akademi të madhe, këtë akademi të madhe futbolle që tashmë shqiptarët e Zvicrës e kanë një adresë, e kanë BB Akademi, edhe një të njëjtën kohë, edhe akademi edhe menaxhment. Unë ju uroj shumë suksese, uroj që të ju shohim me talentat më të mëdhaj shqiptarë që ti prezantoni, edhe ju lum për këtë punë, ka marrë me shumë kënaqësi, sepse çdo gjë që quhet vlerë shqiptare është në këtë emision që dedikohet pikërisht Iqbin Albana. Na do i përshëndesim këtë shqiptarët me Iqbin Albana natyrisht. Ju përshëndesim edhe do jemi prapë me Milaimin siç u premtova në pjesën tjetër për më nas shëru ai edhe më tepër se çka do bëhet edhe kush është qëllimi i kësaj akademie shqiptare pikërisht këtu në Witikon të Zvicrës. Na te kena suriu, nuk e kena larg. Pjesën e dytë të emisionit, pikërisht me Milaim Ramën, legjendën e Zvicrës futbollit, gjithashtu një krenari e madhe për neve shqiptarve kudo që jetojmë. Milaim, sot pam një hapje të akademisë futbollit, një aktivitet shumë i madh këtu në Witikon, domethënë në qytetin të Zvicrës. Keni hapur bashkë me disa bashkëpunëtorë të juaj dhe keni titulluar BB Akademi, do më thonë që është një akademi e futbolit. Na thuj pak, kush është qëllimi i hapjes të kësaj akademie? Kryshnik, ju këtë që e thatë, është ashtu hë, sot ka qenë hapja solemne e BB Sport Akademi. Do të thotë qëllimi gjithë kësaj ka qenë që futbolistët shqiptar, talentet shqiptar që përmes akademies të futbolit BBS t'i arrinë edhe synimet kulmore të profesionalizmit. Ne si akademi sigurisht do kemi edhe mundësi që ndo njëri prej futbolistëve që nuk ka mujt të arri përmes klubove ose diçka ka sfidu që nuk ka mujt të kaloj deri aty që përmes shkollës tonë të arri deri te klubet më shpejt. Absolutisht, ky është qëllimi, kjo është edhe arsyeja pse sot është ka qenë hapja solemne e akademisë tonë. Si thush me pak fjalë, ke kriju një akademi që të nxjerrësh edhe disa talenta të tjerë, disa sulmues siç ke qenë ti. Që ky është pak a shumë synimi. Kryshnik, me të vërtetë të gjitha bisedat që kemi pas edhe para të krijimit të akademisë sonë, kjo ka qenë prej bashkëdorëve tonë kërkesa më e madhe. Që edhe shqiptar të ketë një adresë, të ketë një akademi futbolli ku të drejtohet. Nuk them atë që vetëm Milaim Rama, ne kemi edhe të tjera që akademia ose shkolla futbolle që figurojnë vetëm këtu në rrethinë në Zvicër, po ne kemi pas një synim që kjo akademi që tjetë ndoshtë adresa më e duhur të popullata jonë, që përmes kësaj do të talentat të mbrinë deri te klubet. Absolutisht. Edhe ne kemi arrit, do të qysh gjatë këtyre dy muajve kemi punuar me një lojtar që ka qenë pa klub dhe sot ajo është një lojtar i Grashupesit, U15, do të thotë pjesës Limatall, si thonë pjesë të regionit Zyrit. Do të thotë kjo na bën neve krenar ku mbrëmë një kohë shumë shkurt ne shohmi që ka mundësi një djalë që deri tash nuk i ka pas mundësi që të afrohet në klub. Të para testohet. Edhe ne këtë ja kemi mundsuar për shkak se i kemi kontaktet do të thotë me klube të duara. Kam mujt t'i ruaj gjatë këtyre viteve, t'i freskoj gjatë viteve të fundit, se duhet t'a ceki se BBS Sport Akademi
para krijimit të akademisë ne kemi edhe BBS Sport Management, do të agenturën e menaxhimit të menaxhimit lojtarëve. Edhe kjo është që 2 vite, edhe këtë do thotë kemi pa ata syshme si që ta riktejmë në... absolutisht nuk do thotë që ne nuk jemi në aktiv në menaxhment lojtarëve, po tani keni edhe pjesën tjetër, edhe akademinë dhe menaxhimin. Kjo është. Më lejmë a keni dëshirë apo a do shikoni edhe në mundësi sepse në vendlindje dhe në Kosovë dhe në Shqipëri ka shumë talenta që ndoshta nuk e kanë mundësinë që të afirmohen edhe të dalin në që jepet mundësia ndoshta edhe për një provë në klube të ndryshme. A keni këtë synim që ta çoni edhe në vendlindje? Kreshnik edhe gjatë gjithë para përgatitjeve që unë që kemi pas ne si ekipe jona, do thotë kam edhe konsulta shumë me profesorin Enver Halili se si mund shumë që ta kemi një... Ti gjejmë rrugët. Një tek, thejmë që edhe poshtë, do thotë nërë këtë umbrellën e kësaj akademie dhe atje të zhvillohet, atë punohet. Po pjesa tjetër ku thave talentave shqiptarë, do thotë që kemi në Kosovë, tu hapet mundësia, unë kam kërkesa jashtëzakonisht shumë të mëdha, do thotë që të gjithë prindet janë pak të zemruar, shembull me do mos dojnë që të vinë në Evropë, të dalin jashtë djemët e tyneve që të sprovohen, se mendimi tyre është që ndoshta atje në Kosovë nuk do të zhvillohen ose nuk do të zhvillohen. Unë e them gjithmonë që aty ku jemi duhet ta bëjmë më të mirë të mundshme. Do të vijë edhe koha, do të vijë edhe momenti ku të gjithë ata që janë talenta, që e meritojnë edhe që tregojnë vlera, kualiteti, cilësie, do të arrinë atje ku duhet. Ne e dim që pjesa tjetër është pak mundësia është pak e kufizueshme, që një shembull një talent 15 vjeçar ta marrësh ose ta aprush në Zvicër. Ne kem kontakte shumë të mira me obozit klubeve ku gjatë gjithë këtyneve takimeve që i kemi ne përsëri e shfaqim atë kërkesën tonë, çka nëse kemi një lojtar shembull një lojtar të moshës së re 15 vjeçare, 16 vjeçare, çka mund t'i afrojmë atina që ai të vinë në Zvicër. Edhe këtu është ajo që ne jemi duke punuar këtë tim, për shembull, nuk varet nga ne, varet nga autoritetet zvicërane që sigurisht. Lëvizja është e kufizuar. Absolutisht. Do të thotë sidomos leja qendrimit, se nuk është që ndoshta edhe klubet që hezitojnë në italian se kanë dëshirë të gjithë ta marrin. Po janë ato kufizime që nuk lejojnë. Po, ne kur e shohim të arsyeshme që dikush duhet të vije përmes do të thotë zyrës agenturës tonë, gjithsesi janë të mirë se ardhën, edhe i mërpresën për çdo kontakt. Minaim, ishte kënaqësi që të kisha në këtë emision të parë të kësaj sezonet. Ishte kënaqësi që pata këtë bisedë me ty. Unë të uroj gjithë mirat, të uroj suksese ty dhe akademisë tonë. Dhe uroj që të korni suksese sa më shumë dhe që t'ju ofrosh talentave shqiptar sa më shumë mundësi që të gjejnë rrugët e suksesit. Të falenderoj që gjetë kohën, unë me kënaqësi kam udhëtuar, kam bërë gjithë ato kilometra që të kem një emision, një legend dhe një figurë të madhe të futbollit, siç është Milaim Rolli. Kreshnik, shumë falënderit për to fjalë, sigurisht më japin edhe emocione tashti, po kjo është ajo që do të thotë karriera ime ka qenë e bushme. Edhe nga ona ime ishte kënaqësi të jem musafiri i joti sot në këtë ditë solemne të akademisë sonë, edhe unë të uroj shëndet, të keni të mira edhe suksese me emisionin tuaj Ibn Albana. Milaim, ti e din që unë e kej qikus të mi i përshëndetim me simbolin më të mirë. Të kisha lutë që ti përshëndesim gjithë ata shqiptarë që po na ndjekin me simbolin më të mirë që e kena me Ibn Albana. Të dashurit e mi shqikus, isha këtu në akademin BB Akademin në Witikon të Zyriut. I pat këtë hapje të kësaj akademie shqiptare, të kësaj akademie të futbolit, sepse si që dim, ne kemi talenta, kemi pasur gjithmonë.
e shikut këta aktivitet se çdo ditë më tepër diaspora ju na bën krenar e aq më tepër bashkimi shqiptarëve gjithmonë ka bër fuqinë e këtë e pam dhe e dëshmuam pikrisht në këtë emision që një legjend siç është lojtari joni madh është bashkuar me bashkëpunëtorë të tjerë që të krijojnë një akademi të shqiptarëve që të krijojnë një akademi ku talentet e ri do kenë mundësi që të gjejnë rrugët drejt klubeve dhe të na bëjnë neve krenar pse jemi Albana. E deri në emisionin tjetër, unë së bashku me Milaim Ramen, këtu nga Witikoni i Zvicrës, ju urojmë gjithë të mira. Mirupafshim dhe shihemi në emisione tjera. Mirë se gjeta, Borim. Mirë se edhe në Alpkos Construction. Mirë se o gjeta, shqiptori i dashur. Knasi e madhe, si jam në Alpkos Construction. A ka mundësi, Borim, me më kallëzu bosh, shka ka me bon, dhe shfar pun, shboni jo? Po, pa tjetër. Ha, ka kallëzo mjarë anje. Pa tjetër. Na jemi, meru me ndërtim vrasht. Aha. Ndërtim vrasht. Bash pun, pe qeni vrasht, se edhe unë e dishysh, kërë anje jem. Fak jemi qartë, ndishysh për bon shtel, ndishysh jashtë ty hund. Edhe tjetër gjë shka bani shumë. Meru me armaturë. Armaturë. Kena panelet betonit. Panelet betonit, bravo. Kryesisht të gjithë qa është ndërtimi vrash na e kryt. Do me thonë shka është që është ndërtimi rënë të amon për shqiptarë jo e bani. Fiksa, to e bani. A, ta po shumë. Kryt, Alpkos Construction e ta një fshatë mirë. Luja, shqiptarë, luja. A i keni krejt huj këtu a e ve shqiptarë. Jo, shqiptarë. Shqiptarë. Pak huj, pak të huj kemi për shkresa shqiptarit. Pak, ne duhen do të huj mi pas, jaroni jem, se ne duhen neve shqiptarve mi pas ka një të huj aty për mësysh, si kur në vend të hudres, apo kuptan, për shatani. Me frangjishtën, që shqe tiger? Une me frangjishtën, mision Borim, po ma, es un hëna, po trava, in la bështeli. Shantier. Shantier, a, ju i thuni shantier. Zë shantier. Le trava, la betoni, del mestri, del albani. Krej, qka është, bo, që unë t'ja shkyj pun t'ja rani, em. Shtu që akom më t'i veç me m'kallzu. Okej, ta shë thirim shefin e punishtës. Do me thonë kryepuntorin. Kryepuntorin, shefin e punishtës, tregona, qa ki me bo? A, ta një frat, mirë në Albanër, mirë si o gjithë, ta botë, mirë si o gjithë, ta botë, kanë zëmë jaroni jam, kuë? Hajde, akim jaroni jam! Akim, au ljodhe, akim, e se më shoj përimi prej që atyre, ati një akimja? Unë bashallë, kuft, akim, i malë koke, se një kena në do akima në dëshan një ndëvajgjën ti koke 2 metra, e bashallë, kuft, akim! Mirë se në erdhe ti, akim? Mirë si o gjithë, i klibe zhëtem de la Shvicë, zhëtem de la kanton de la Franci, zhëtem de la Franki, de la Franki. O, i redishysh për i vjen njëra franga këtu atim. Më bohë e qitë. Akim kalzom shka ko me bohë sa i shrejve, borim në më qajtë e ti. Ne kemi ndëgju si tiger që je. Aha. I ekspert i gjitha punve për i Gjermonis. Njërmal, po co, njërmal, unë e bau shtjelen. Bau shtjelen e kom gjak. Mune unë am bau shtjelen ka leja ronje. E kom bau shtjelen, pop e pop gjithë më bau shtjelen ka bonjë. Tu i zujmë shantjer. Shantjer? Bau shtjelen, shantjer. Bau shtjelen si zujmë shantjer. De la shantjer. Ik travaja in të shantjer. Ha, ta borsha, oj. Dhurat për mu hajte qërë, po qërë shpresin zvizër e për përqafë. Him, hiro por si mdha dhurat dikosh, ha, farë dhurat e? Dhurat a jote për zvizër është kjo. Ha! Afro kryt. Ha, kryt. Qa ashtu, në gjete, si do si nxijë është i keni marak, në nxijë kështu. A, ta posha, oj, shiko, kryt dukat është ta. Kryt dukat. A, ta, muah, ta posha, shiko, se ba është e lanë zvizër, është e mushne me dukat, është e mushne me franga. E ta posho, e shka me bote është une me qito a dhorota? Me qito, i kita është dy dhorota tjeve, ha, që do të mi përdor për me shtin pun këtë dhorota. Do me thonë qito dy dhorota me shtin pun këtë dhorota? Po. Shë. O, ta posha, hoj, e luja tigrë, e shikë shenë. Ha, ha, ha! Lëmra të shani, e të është migra punës, ha? Është migra punës, emra
tregojnë, ta djemë si tregojnë, ta djemë, ta shqiptarë. Zvicër, shqiptarë, krejtë për shqiptarë. A gjemi kohet kjeti se i mërzisht po shinjësh? I drenicës. I drenicën, që s'kena dëshju për drenicë, bas. Në drenicën, një aron jem, në dëshjani edukajinja kena furnizum me buk. E kena furnizum me armatim, me barut. Hajtë se po vazhdoj, a gjemonë. Vaj, punën. Ta po, shahoj. Shikishen jo, ma. Shikishen jo. Ata po, shahoj. Gota, gota. A, po honë so shpit, po i lidh shenjo. Ka dal marë Moskuti, ej, Moskuti. Hajde, tigër, hajde. Shka marë, hajde. Ka dal marë Moskuti, oj, arra. Oj, arra. Njani, një që ma vur pak po shani po. Zote, se mdulli, shpirti mdulli. Oh, shpina. Oh, shpina. Në Gjermani, aron jam, veqiu hësht në Savadin, edhe i thu shefit, e thin shefin telefon. Edhe veq i thu shef, ik bin krank. Shka i bje krank? Shka i bje në krank? Shmo jo ma? Krank është një aron jam, veq i thu shefit, shoki jam, jam i smut edhe nuk shkon pun, dy jam, dhe shkon të doktor, jashen një far letrët sarit. Apo si njëri va tje? Po, një letër cari që shtu si kur ka pun që ju dhe jashen shefit. Një avdet një aroni jem kome mi kome po këtë doj. Një avdet po shem, o bërë. I po mdoket. Sistemin e mirë po se pja tje? Sistemin e mirë. E ju a keni në jetë po shem? Vesh vikend. Vesh vikend, o. Jamar në adhe shtu në dile po njojnë valoj. Vesh i shtu në dile po njojnë anë zezën. A din me po njojnë këto në zezën bot. Se krejt shqiptarë tja ronja. Mos me konë që kjo e zezë a dojnë a skena. I kojt kjeti po klanë. Dunja mi Rauvec. I kojt. Rauvecit. Luja Rauvec, luja. Prej rrushit atje e në armatur këto në Zvicër, a? Po duhet, e rrushin të akuna, apo jo? A ma kona rrushin mua? A kona hongra? A, si është marrë s'kam hongra, ej, dje, ja, hi. Kër ishim Kosovë, jaron, ja, si ishim dëshan, atin, ty i vjen pasol. Vesh kur veshin do të pastoselit. Dhe kom do të pastoselit. Ha, veshin me traktor edhe e lidhshin kjerin e kalit mrapa me do kosha daj. Do të pastoselit e do gjyshamajnë arave. Si shishim na në deshjan atje aron jam. Tu i vjen pasol. A jo pasol? Po pasol. Vesh kur veke aja në ishim të dira a borit. Hajde rush, hajde rush. E të kafrim dalë pasullin, e mulli e ndrojshim një kil pasull, dhe e trosh në jepke. Allah, ti si rosh kuke dalë, apo ta do në bërë shtjellën? Po, po, mirë, mirë. Aj, aj, i kaj kjeti buklen. Shkësivës. I fesh kësivës. Ti shkësivës buklenoni. Ca këmër një po shkësivës. Ca rëpë që aty të ju mytë pocë, ju mytë, si kur mi ura mi e glas, si kur ju bjena... Që mirë. Që mirë, ti mi i tërmo qëndro. Êshtë u marat po një vetë. Shpina, shpina. Qa kiti ka? Asë Gjermania, asë më nënë e qëtë va? O, Zvicër he bocë, Zvicër he bocë. E, më falni bre. Ku ke tualeti këto? E që konë drejt që ati jo? Që ati e drejt, ha? A një, vazhdo një polon i thunë një shefi që tu është tigre se falë, po ja dojnë kanë Zvicër, ha? Vazhdo një polon... Apo mujtë kjo, alës një mund? Kjo është edhe shtatë që shkunë punë duke. Një jaroni, hajtë vazhdo një punë. Qërë moje që to, qërë moje që to. Prezë, pa. Qërë edhe që to, adin, qërë pa. Moje edhe që to, bu. Rumë, që to. Përën që tu tani ti kur një. Lje që aty ti se shtari. Opa. A, Zvicër. Zvicër, de la Zvicër. Bonjour. Bonsoir. Bonsoir. Ça va? Ah? Ça va? Ah. Qu'est-ce que tu fais avec tout ça? Hein? Qu'est-ce que tu fais avec tout ça? Ah, c'est moi qui me mouille, je me dis, je suis comme ça. Ah, Germanie, je t'en... Tu aimes le travail? Hein? Tu aimes le travail, tu aimes le chantier, le boulot que tu fais, tu aimes? Ja, me mujtë me di shka e kam thoti, ore në maton pruni, ta kësha e këmë deshjanë, bëtë. Ty i bëjmë ka di shka e ka thoti. Ui, ui! C'est bien. Hein? Se të vëshë, për parler avec le patron qui te montre le salaire, parce que tu travailles beaucoup. Non, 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 non,
à la travaha, à la bauche télé. Oui. Ok, alors je vais lui dire qu'il te descende encore le salaire, comme ça t'es content. Oui. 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 Tu aimes la Suisse? Oh, de la France. Oh, et mon avis est de Pompée. Pompée, Pompée. Zidane, oui, oui. À la football, à la topie, oui, go! Ah, oui, oui. À la Matarazzi, boum! Ah, ça, c'est rien à voir avec le chantier. Hein? Ça, c'est rien à voir avec le chantier. Oui, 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 oui. Oui, oui. Oui. Mais tu fais rien. Oui, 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 tu fais rien. Il faut travailler. Va travailler, va faire quelque chose. Non, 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 non. Alors, va, reste tranquille ici. Dorme ici. Ah, oh, Ika, c'est comme un poney. Oui, Ika, Ika, je sais pas, monsieur. Non, non, reste tranquille. Ah, comme un poney, comme un poney. Ah oui, moi. Au revoir. Je t'aime. Je merci. T'adore, oui, de la Fontaine, nous maravis, bienvenue à la France, bienvenue à la Suisse. Aïe, dans le flanc, par chance, oui. Cheers, bonsoir, messieurs, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Bon ah. Travail. Yeah. Oui, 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 okay, oui, oui, oui. À la bauche de l'eau, oui, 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 attends, un bon frémon et une bon tiens. Il y a encore un calzon aussi. Oh, bonjour, messieurs. Bonjour, monsieur. T'as bien, ça va? Ça va, et vous? Il fait chaud? Oui, oui. Vous êtes fatigué? Oui, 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 monsieur. Oh, c'est un coup, c'est un coup. Qu'est-ce monsieur... que vous voulez? Dites-moi. Dites-moi, vous, c'est vous. On a le problème. On a un problème. Qui est-ce qui a un problème? Dites-moi. Qu'est-ce un problème à la. Oh, oui! À la Germanie, Deutschland, wo ist Deutschland? Allemagne, oh. Non, là, non. Là, wo? France. France? Non, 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 Italie, non, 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 non. À la Allemagne. Allemagne, ici, Allemagne. Ah, si, Allemagne. Vous n'avez pas là en Allemagne. À la Allemagne. Deutschland, diese Richtung. Deutschland. Ja. Diese Richtung. Deutschland. Check meiner, danke. Oui. Ok, okay. Monsieur. Monsieur. Merci, monsieur. Merci beaucoup. Bonne route. Bonne route. Ciao, ciao. Bonne route. Au revoir, à bientôt, monsieur. À bientôt. À toi, Schmitz.